A ke pas debate me futbollistat shqiptar edhe në gjuhën shqipe gjatë ndeshje? Unë gjithë kom komuniku me ta shqip, nuk u konë diçka se kom shef ose kështu, sepse kanë ditë, ku shkojshe në për çdo stadion, domethënë vishin lojtar shqiptar, u përshëndetshim, më respektojshin, më thoshin Zvica, pse ma ty tonë po të njohin kështu. A ke pas me naj lojtare për naj Ma si ko pa knasi, sepse gjithkush ata janë profesionistë, duhet ta shtojnë detyrën e tyre, domethënë ku ta shohin ata pa drejtën, po unë i kuptoj ato emocione, se nuk im koni asistent ose një gjyqtar që nuk i ka kuptu emocione, për shembull kur vjen këta Ullanti ose më e këtë bekem hapi syt ose diçka, ajo është pjesë e lojës, unë kur si gjyqtar, për shembull në futboll të vogël apo futboll të madh nuk i kam marrë ato personale, sepse kush e një mu privatisht si bekem, domethënë ata nëse më kritikojnë, ma kritikojnë në uniformë dhe çat detyrës jam të ushtu. Po, sigurisht.